Hutbja e lamtumirës. Fjala e profetit alayhi selam në haxhin e vetëm që ka bërë. Këto ishin fjalët e përbotshme, universale, e për të gjithë njerëzimin deri në amshim. Këto janë fjalët më kuptimplota që mund të lexojmë sot, e mund të na mësojnë për të nesërmen tonë. O njerëz, dëgjoni se çdo t'ju them, se nuk e di, a do t'ju takoj më në këtë vend pas këtij viti. O njerëz, friksohuni Zotit dhe respektojeni atë. Bëhuni të njerëzishëm dhe të drejtë ndaj vetes dhe ndaj të tjerëve. Kjo është dita e flijimeve në emër të Allahut. Vërtet gjaku juaj, nderi juaj dhe pasuria juaj janë të shenjta për ju, derisa të takoheni me krijuesin tuaj, ashtu siç është e shenjtë kjo ditë në këtë muaj dhe në këtë vend. Ruani, respektoni dhe nderoni vlerën e personalitetit të dinjitetit njerëzor. Njeriu është vepër madhështore e Allahut dhe mirë për atë që e përçmon nderin dhe dinjitetin e veprës së Allahut. O njerëz, ju pashmangshëm dhe pakthyer do t'i ktheheni Allahut dhe ai do t'ju thërras në përgjegjësi për veprat dhe punën tuaj. O besim drejt, dijeni se ka përfunduar koha e mosdijes dhe e traditave të këqija, të cilat I kanë sjellë aq fatkeqësi gjinisë njerëzore. Unë ju a kam treguar rrugën e shpëtimit, të cilës duhet ecur. Sendet që u janë dhënë në amanet ruajini si të juajat dhe kthejeni ato besnikërisht dhe me kohë atij që I përkasin. Gjakmarrja është e ndaluar. Të gjitha akuzat e këtilla, të cilat rrjedhin nga koha e ignorancës, anulohen. Akuza e parë e cila anulohet është gjakmarrja e Ungjit Ibn Abdul Mutalibit, të cilin të pafajshëm e vran njerëzit nga fisi Hudhail. Kjo gjakmarrje le të harrohet dhe të gjitha të tjerat në të ardhmen le të falen. Fajdeja dhe kamata janë të ndaluara. Huadhënsi nga huamarrësi duhet të marrë vetëm atë që vërtet ja ka huazuar. Huat e para që I nënshtrohen këtij vendimi janë huat e Ungjit Abbasit, I cili ka pasur mjaft borxhëlin. O besim drejt, faljeni kamatat borxhëlimve. Dëgjojeni këshillën time dhe pasuria juaj do të shtohet, sepse juve ju mbetet krye gjëja për tregti dhe punë të ndershme. Nëse këtë nuk e bëni, dijeni se e keni zemruar rënd Allahun e të dërguarin e Tij. Nëse borxhëliu juaj është në vështirësi, vazhdojeni afatin e pagimit, ndërsa nëse jeni në gjendje që t'ia falni borxhin, atëherë kjo është edhe më e mirë për ju. O besim drejt, o njerëz, friksohuni ditës, e cila vërtet do të vijë, kur të gjithë do të paraqiteni para Allahut, gjykatësit të vetëm suprem, ditën në të cilën ju pret drejtësia absolute. Kur të obligoheni se do ta paguani borxhin, paguajeni me kohë, dhe kur të bëni marrëveshjen bëjeni atë me shkrim, saktë dhe besnikërisht theksojeni afatin e pagesës. O ju që do vdisni, duajeni dhe dëgjojeni Zotin, krijuesin e materjes dhe asaj që është shpirtërore, I cili krijoi mashkullin dhe femrën, prej të cilëve u zhvillua e tërë gjinia njerëzore. Friksoni Allahut në ndihmën, prehjen dhe mëshirën e të cilit të gjithë jemi udhëzuar. Ne jemi të vdekshëm dhe çdo moment jemi sa më afër vdekjes dhe takimit me të, me Allahun, gjykatësin e drejtë. Respektojeni farefisnin, besnikërisht përmbushni detyrat dhe obligimet, të cilat ekzistojnë ndërmjet burrit dhe gruas, si dhe ndërmjet prindërve dhe fëmijëve. Xheneti është nën këmbët e nënës. Ruajuni nga prostitucioni, tradhtia bashkëshortore dhe xhelozia. Prostitucioni dhe tradhtia bashkëshortore janë mëkat I rënd, ndërsa xhelozia shpije kah për çarjen në martesë. Martohuni me ato të cilat I doni. E kur Zoti me vullnetin e vet do t'ju bashkojë, atëherë respektohuni, duajuni dhe jetoni në dashuri dhe harmoni. O bashkëshort, silluni ndaj grave tuaja me shumë mirësi dhe dashuri. O besim drejt, largohuni nga të rresave dhe përgojimit. Le të jenë të mallkuar në të dy botrat ata që u bëjnë shpifje grave të ndershme, ata që I akuzojnë gratë ndershme për tradhti në martesë ose për amoral, e për këtë nuk munden t'i sjedhin 4 dëshmitar të besueshëm. Dënoni me 80 goditje, shkopinj, dhe më asnjëherë mos u besoni, sepse janë të poshtër dhe të këqinj.
Nëse ndjeni se ndaj grave të juaja ju është dobësuar dashuria, mos nxitoni në shkurorzim, por mendoni mirë sepse Allahu nëpërmjet këtij sprovimi ju udhëzon në rrugën e fatit të ri dhe të madh, me të cilin dëshiron t'ju pagëzojë. Mos kërkoni shkurorzim pa shkaqe të arsyeshme, sepse prej të gjitha gjërave që Allahu i ka lejuar, më së tepërmi e urren shkurorzimin. Gratë tuaja u janë dorëzuar në besë të Zotit, pra respektojini o besim drejt, atë amanet të Zotit. O njerëz, sot djalli i mallkuar është i dëshpëruar, sepse e ka pësuar humbja dhe nuk mundet më të ndikojë në ju. Megjithatë, gjithnjë bëhuni të kujdesshëm që ai i mallkuar të mos ju lejthit as në gjërat më të vogla. O besim drejt, kur e caktoni dhe ndani ndërmjet vetes trashëgimin, bëhuni të drejtë dhe përmbahuni librit të Zotit. Ruajeni pasurinë e të miturve, të paaftëve dhe të marrëve. Zoti çdo njeri t'ia ka dhënë të drejtën e vet. Andaj nuk ka nevojë të lihet trashëgimtarve testament, ndërsa si testament nuk mund të lihet 1/3 e pasurisë. Fëmia i takon atij në shtratin e të cilit është lindur. Kush pohon se i takon tjetër kujt përveç prindit, atë do ta zë mallkimi i Zotit. Nuk i lejohet gruas të jap diçka nga pasuria e burrit të vet pa lejen e tij. Borxhi duhet paguar, ndërsa sendi i huazuar duhet kthyer. Dhurata duhet kthyer me dhuratë. Kush hyn dorëzan për dikë, obligohet me përgjegjësi për dorëzani. Me robrit dhe shërbëtorët sidhuni njerëzisht. Ushqejini ata sikur që ushqeheni vet, dhe vishni ata sikur që visheni vet. Nuk guxoni të bëni keq as i keq përdorni. Edhe ata janë njerëz, edhe ata janë shërbëtorë të Zotit. O besim drejt, dijeni dhe mos harroni se të gjithë muslimanët janë vëllezër. Ju jeni plotësisht të barabartë në të drejta dhe detyra. Arabi ndaj arabit nuk ka kurrë farë përparësie. E kjo vlen edhe për të ziun ndaj të kuqit dhe për të kuqin ndaj të ziut, përveç në devotshmëri. Të gjithë ju jeni pasardhësit e Ademit, ndërsa Ademi e ka prejardhjen nga dheu. O musliman, kujdesuni, duajuni dhe ndihmoni mes veti. Nuk guxoni të ofendoni njëri tjetrin e as t'i grabitni diçka njëri tjetrit. Ky është mëkat i rënd. Merreni vetëm atë që ju jepet me dëshirë. Respektojeni pacënueshmërinë e pasurive tuaja, derisa janë në frymën e ligjeve të Zotit. Islami dhe interesi përgjithshëm le të jetë mbi ju dhe mbi interesin tuaj. Përkushtojani Islamit jetën tuaj dhe në punën për Islam, jepni prej vetes gjithçka që mundeni. Kur mos e shkelni të drejtën dhe nderin e dikujt, mos i bëni dhunë vetes. Mos harroni se mëshira është një ndër bazat e Islamit. O njerëz, dëgjoni se ç'po ju them dhe mbajeni mend të mirë. Po ju lë librin e Zotit, Kuranin, të cilit nëse i përmbaheni, gjithnjë do t'ju ruaj që të mos e humni rrugën e drejtë, rrugën e drejtësisë dhe së vërtetës. Kurani është libër i qartë dhe i shenjtë, vepër e vërtetë e Allahut dhe fjalë e tij, në vërtetësinë së cilës nuk ka dyshim. Para vetes e keni të rjetën time, fjalët dhe veprat e mia. Gjithçka që kanë folur dhe punuar janë përpjekur të jetë në përputhshmëri të plot me urdhrat e Allahut. Ju vërtet nuk do të lehthitni, përderisa i përmbaheni Kuranit, librit të Zotit dhe Sunetit, traditës time. O njerëz, pas meje nuk do të vi më lajmëtar tjetër nga Zoti, dhe pas jush populli nuk do të ketë më pejgamber. Pra, bëni ibadet, besoni dhe adhuroni Zotin, falni 5 namazet në kohë, agjeroni muajin e Ramazanit, jepeni zekatin me plot zemër e të kënaqur dhe kryeni haxhin, si dhe zbatoni urdhrat e sundimtarëve tuaj. Ashtu do të hyni në xhenetin e Zotit tuaj. O besim drejt, flitni gjithnjë të vërtetën e pastër. Urrejtja asnjëherë të mos ju largojë nga rruga e drejtë. Drejtësia është motra e devotshmërisë. Friksoni Allahut, se ai sheh veprimet tuaja. O njerëz, e dëgjuat porosin time. Pra foteni atë në zemrën tuaj dhe praktikoheni në jetën tuaj. Të gjithë ata që i dëgjuan fjalët e mia, le t'u përcjellin atyre që nuk i kanë dëgjuar, se ndodh që ata, të tjerët, i kuptojnë më mirë. O Zoti im, a e përmbusha detyrën dhe misionin e besuar. Rreth 140.000 haxhilerë brohoritën një zëri. O i dërguar i Zotit, ti e përmbushe misionin tënd besnikërisht dhe na e komunikove atë që të urdhëroi Zoti. Atëherë Muhamedi alayhi salam u tha: O Zot, dëshmo. O Zot, dëshmo. O Zot, dëshmo. Atë ditë, ati u shpalla jeti nga Zoti i lartë madhëruar. Sot, juve u kam përsosur fen tuaj.
Plotësova dhuntin time ndaj jush dhe jam i kënaqur që Islami të jetë fe juaj.